Fëmijët e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian janë shumë pak të integruar në sistemin arsimor të Kosovës, kështu ka bërë të ditur për Tribuna Channel Petrit Tahirin nga Qendra për Arsim. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, aktualisht në Kosovë jetojnë rreth 9000 rom, mbi 14000 egjiptian dhe 15000 shkalin. Integrimi i tërsishëm i komuniteteve ose nxënësve nga komunitetet Roma Shkali dhe Egjiptian në Kosovë në ndërvite mund të shihet një progres. Mirë po, ende nuk është në nivelin 100%, ashtu si që është edhe i shumicës, fatkeqësisht. Mirë po, të këto komunitete vrehet që ende në disa pjesë të caktume të teritorit Kosovës, jo të gjithë fëmijët janë në bankat shkollore. Kjo ndodhë për shumë arsye, unë zakonisht në këto takimet që mbohen gjithëherë potencohen arsyet socioekonomike. A i shtoj se konsiderohet se rrëth 80-85% e fëmijeve rom vjojnë mësimin. Si pas ti janë dhe ka pun që dhe arijet integrimi gjithë përfshirës në sistemin arsimor. Tahiri tregon numri në mësimdhënësve që kanë filluar punën në rajonin e Obiliqit, Gjakovës dhe Ferizajt për arsimin në komunitetin rom. Në Kosovë ka vite që mësimin e gjuhën rome zhvillohet në Prizren, ku është një angazhuar një mësimdhënës nga Ministria Arsimit. Mirë po, tash që nga shtatori këti viti, Ministria Arsimit i ka kontraktuar, them kështu, ose kanë, do të fillojnë punën edhe tre mësimdhënës të tjerë, cilët do të mbulojnë rajone të caktuara. Ai tha se Qendra për Arsim si organizatë jo qeveritare ka zbatuar projekte të ndryshme që kanë kontribuar për ndikimin dhe ngritjen e cilësisë së përfshirjes së fëmijëve të komunitetit rom në sistemin arsimit. Zyra për informim e Agjencisë së Statistikave të Kosovës ka thënë se vetëm 73% e femrave në komunitetin rom Ashkali dhe Egjiptian në Kosovë din shkrim lexim. Vetëm 54% e femrave ishin në gjendje të lexonin deklaratën që është treguar, kurse shkalla e shkrim leximit tek meshkujt ishte më e lartë, me 87%.